A dallohen ndryshimet në seancën e parë, 2-3 fillim? Njëri a nin veten ma lehtë, ma... Po, sot pata një pacient i cili tha po ndihem më ndryshe. Si është ajo më ndryshe, se ke seanca e parë, nuk mund ke me shpjegu, nuk kam kokëdhëmbje, nuk kam diçka, por tha po ndihem më ndryshe. Por jo, pak është seanca e parë për me thënë diçka, por kur kalojmë 15 seancat, kur kalojmë numër 20 të tyre, me të vërtet ndryshimet pozitive të dëshirueshme janë të dukshme. Del me shpjegu mandej. Del me shpjegu edhe shihen, po edhe shpjegohen, edhe ndihen se po jo më ndryshe. Nëse një rast i depresionit madhor që kemi pasur këtu, e cili nuk ka mund as të flas, ka qenë edhe në mutizëm total, e cila nuk ka mujtur edhe me u pastru, me majt higjienën e vetë personale, me terapi shumë të madhe nga lëmia e psikiatrisë, kur kemi filluar këtu, pas seancës së 20, vajza tregoj ke e soja apo e ti që është shumë më mirë. Po mirë, po dhe po pastrohet, po dhe po lartë, kështu.